Do të kalem tani në intervistën politike, kemi në lidhje drejt për drejt me Skype avokatin Spartan Gjela. Zoti avokat, mirëmëngjesi, faleminderit për kohën tuaj dhe që pranuat ftesën tonë. Mirëmëngjesi. Avokat, un po e nis nga legislatura e parlamentit, duke se do të jetë një parlament i çuditshëm me një opozitë përçar dhe majorancën që bën pak a shumë historinë duke siguruar mandatin e tretë që s'kishte ndodhur në pluralizëm. Do doja opinionin tuaj para prak për mënyrën se si e shihni kompozicionin aktual politik. Por analiza fillon tek rasti i tret që del që dalin socialistët direkt rriesht. Kjo tregon që e djatha ishte në krizë. Dhe kriza e djathës është Berisha. Diskutohet, kjo është logjika. Në këto momente ata po bëjnë lëvizjen. Natyrisht, levizia e djathë është me influencë të Washingtonit. Dhe bëjnë mirë që do të bëjnë, sepse Berishën e kam bajtë Rama si Gogol. Me Berishën nuk fiton asë njëre djathë. Por shumë arsye dhe arsye kryesore është që nuk e pranon ai që po na mban në të gjitha drejtimet. Avokat, përse refuzohet Berisha? Politika amerikane që nuk e pranon. Ka marrë fund. Duhet ishte larguar. Tani atë po kërkojnë ta largojnë me anë ligjit. Shohim. Ndërkohë si e pat aktin e Bashës? Urdhani? Akti i Bashës ishte i vonuar në këndvështrimin tuaj duke qenë se konsideroni se duhet kishte ikur më përpara dhe vetë. Nuk e bënde do të Basha në rase nuk do të kishte një ndërhyrje të rrept të politikës amerikane. Ajo dhjetë që ka ndërhyrje politikë amerikane, sepse ata me njerën pështetën. Nuk është aq i thjeshtë çështja e Saliut. Është çështja shumë e vështirë dhe një krizë 30 vjeçare në Shqipëri. Se çfarë i kanë paraqitur Bashës, që arritje e bëri Basha këtë, ne ende nuk e dim, po e dim që i kanë dhënë gjithë dokumentat që politika amerikane ka kundër Sali Berishës në funksion të Shqipëris, jo në funksion të Amerikës, Amerikës ka që bënaj. Zoti avokat, në fakt, ju jeni shprehur që midis interesit vëndit dhe interesit të Berishës, lideri opozitës zgjodhi interesin e vëndit. Ku e pozicionon opozitën në këtë vendim i tij? Opozita deri tani u thash, ka humbë zgjedhjet. Dhe nuk ka bërë asnjë reformë të brendshme. Duke parë që këta situata kishte ngrirë dhe duke nxjerr i non grata Berishën, politika amerikane ndërhyri dhe në ajo po e drejton. Ne nuk do bëjmë si kur s'kuptojmë. Është non grata në Amerikë. Dhe ka thënë për korrupsion dhe për cënim direkt të sigurisë amerikane. Ke këtë dim, çfarë prova shka dhe çfarë gjendje është, ose cili është raporti midis Berishës dhe politikës amerikane, pyesni Bashën. Po Basha i deklaroi që neve me tre deputet, Rikeri na, në vëndësve sekretari shtetit, na vendosi na dha për para të gjithë materialet që ka kundër Saliut. A e keni të gjuar? Pra e ka i dimne, se qëfari kanë bërë për para Bashës dhe qëfari janë këto dokumenta, pyës një Bashën. Besoj se janë gjera të rënda, sepse a i nuk e ka bërë në përmjet koshiencës të ti ose analizës të ti personale Basha. Basha e ka bërë induktuar nga politika amerikane si pas dokumentave që ka paraqitur zëvënd sekretari shtetit. Avokat, por a ishte një veprim i drejtë, a jep kredo politike Bashës dhe një pyetje dytë, a ishte një vrasje apo plagosje politike në kushtet kur Berisha është në parlament, thot, citoj që do të shkoj në mbledhje kurt më teket, pra qfar kuptimi ka veprimi Bashës kur
Berisha duket se gëzon akoma një formë pushteti. Gjithashtu një sondazh 70% demokratëve shprehen kundër përjashtimit të tij. Nuk është shprehur asnjë kundër. Gjërat vogla. Paktën sipas një sondazhi nga Euronews. Nuk ka, nuk kemi parë këtë që ndal botërisht. Ju lutem. Nuk mund, por nuk mund të dalë dot njëri në një momentet që nuk di se çka ndodh midis Berishës dhe politikës amerikane. Do më thënë, ju mendoni që e djata shqiptare midis miqësis ose partnershipit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Berishën do anoj nga Berisha? Për mua jo, zgjasim njerë, pse duhet të zgjatim e më tepër? A gazetaria shqiptare nuk e ka kuptuar që këtë e ka nxjerrë non grata Shtetet e Bashkuara të Amerikës? E dini që ka një ligj dhe nuk është zbatuar në Shqipëri, sepse këta kanë zbatus të ligjit akoma një celibashi, një zgjyrë kombëtare, që ka manipuluar tre zgjedhje. Neni 2 i dhe pika 2 i ligjit të dekriminalizimit, Meri Lexhoni thot që dëbimi nga Amerika nuk mund të jesh në parlament. Dhe gjithë fajin këtu e ka sjell KQZ-ja. KQZ-ja është e socialistëve. Dhe kanë vënë një person i cili ka manipuluar tre zgjedhje, duhet të ishte në burg. Pra problemi qëndron që këtu nuk funksionojnë institucionet që krijojnë krizën. Këtë duhet ta mendoni të gjithë, se si në rase e do kishtë zbatuar ligjin, asgjë zdo ndote. Pra avokat, për mendimin tuaj... Një minut, ju lutem, Berishës nuk do t'i ishte certifikuar mandati edhe nuk do kishtë ndodhë asin gjithë, Basha do ishte me qetë, edhe politika do ishte me qetë. Po ku që kërkosh? Pa, po të mos kënë Saliun për balë, nuk fitojnë do të njerë socialistët. Dhe kanë fituar tre erë jeshtë, sepse është kriza djathtas, dhe kjo kriz djathtas është me Berishën. Berisha nuk ka vota, unë abite me ju, se ju më duket, o nuk doni, o nuk e shikoni. U hovë më votim në Tiranë, 5 vota mori. Diçka 5.000 në zgaboj? Sërja më pak 4, ju lutëm. Ta pa problemin, nuk ka vota Berishën. Unë kërë isha në Tiranë në konkurencën ti, me i thashë mos më dinë në Tiranë se s'ke vota. Duroj dhe doli në fund. Më prishi punë. Pra, prishi punë. Problemi që ndonë... Mendojnë se ishte aji fajtor, avokat për fushatën? Të lutëm me gjerë. Nuk ka vota për të temë. Nga Tirana, deri në Konjë, Sporja u Rejnë, edhe në Shkodër nuk fiton dënë. Pse e mbajnë ata? E mbajnë ata sepse kjo është tabu. Kjo ka kapur pikat atje dhe ka grabitur partin që në 1991. Ju lutëm, e djata është në krizë prej ti. Edhe kur ka ardhë në pushtet, nuk ka punuar për Shqiprin, do t'i digjoni, dhe gjitha. Atere, kërë një këtë tjetër. Avokat, përmëndët element raportit tuaj, nëse mund t'a e lëbëroni, diçka më shumë duke njohër edhe natyrën e ti në bashkëpunim, thoni që nuk ka punuar asë një ditë për Shqiprin. Përse në momentet saktuara për shumë keni bashkëpunuar dhe kur e kuptuat? Që ndodhë të kështu? Kisha bashkëpunuar, nuk do të kisha kuptuar. Dhe unë ndava me njerë. Ju e dini që, në 2-3 muaj ndava. Nuk punoj me të. Ishte imposibilitet absolut, pa mundësi absolute, dhe nuk është problemi atje. Këtu problemi është t'i lëm të gjitha këto më janë. E dini që është non grata në Amerikë? Dy janë non grata të nivellëve të këti në Amerikë. Ky dhe Panamaja. Dekord jemi? Ky edhe Noriega. Që shikojmë që do bëhet me këtë. Si që nga kjo, si që nga non grata, me gjithë familjen. Ju lutëm, nuk i keni parë ju këto fare? Dikëmi të themi gjë. Juve nuk dëshëroni që të pastrojët Shqipëria, apo nuk i keni parë fare këto. Është non grata në Amerikë për korupcion dhe për cënim të sigurisë amerikane me gjithë familjen. A i ka rrezik familjar. Juve flisti si kur t'jeni vini nga hëna.
Avokat, ne pyesim, nuk po flasim, se normalisht që do mbrojmë dhe palën që s'është këtu, më kupton, se po më pyesim shumë mendimin tim. Ja, ja, pyesni ju, po thëmë Brakilit është kjo, që ai është non grata në Amerikë me gjithë familjen për korrupsion dhe për cënim të interesit dhe të sigurisë amerikane. Pra, u kaq mjafton për Shqipërinë që të mos jetë politik. Çfarë duhet të zgjatem shumë se kaq? Zoti avokat, është krijuar në fakt një perceptim nga ana e publikut që lideri i opozitës me këtë vendim të tij do të ketë një mbështetje nga ndërkombëtarët që sipas publikut edhe i ka munguar. Është një perceptim i nxituar apo është më se normale pas këtij vendimi? Okay, nuk të dëgjova, nga ndërkombëtarët nuk ka pas mbështetje? Është perceptimi i publikut që pas këtij vendimi do të ketë një mbështetje. Pas këtij vendimi? Pas këtij vendimi që mori lideri i opozitës. Flasim për zotin Ulzim Basha. Analizojmë vendimin. Për këto nuk kemi pse zgjatim se ajo që thash është e vërtetë. Tani me vendimin që mori dhe akti që mori do ta forcoj shumë. Do ta forcoj jashtë masës sepse u pa që po e përkrah politika amerikane. Unë nuk duat, politika nuk do t'ja dëjë se si ke pas marrëdhënie deri tani me politikën amerikane, por si do ta kesh nga ky moment e mtej kur ti ke zbatuar optikën e tyre. Pra ai doli me forcë të madhe, nuk e kishte të lehtë, kita bënte. Politika amerikane e përkrau dhe do vazhdoj përkraja. Përkraja e ti nga politika amerikane do t'i api pozicion të ri të djathës në Shqipëri. Pozicioni i ri dhe i forti të djathës në Shqipëri do t'a vuaj më shumë nga të gjithë e dirama. Nuk është Saliu i goditur i këtu. Goditur i më i madh në këto momente është e dirama. Bani më nga unë. Dhe kjo na kryon një balans forcash. Jo vetëm kryon balans forcash, po ka përzgjedhje të optikës amerikane ndaj të djathës dhe ata do ngelen në hije, në funksion ndërkombëtar. Pra, të shikojmë, po do të shikojmë se si do operoj Basha, tani që është i vetëm, dhe ka personalitetin e ti në funksion të elokuencës dhe të bërjes politikës djathtas. Shohim. Avokat, situat mungesën e reformave demokratizuese si një nga pengesat që nuk e ka çuar përpara PD, mund të realizoj Basha këto reforma në qasjen tuaj, duke qenë se dhe një sër procesesh të udhëhequra prej tij kanë qenë jo pak të kritikuara. Për shembull dhe gara e fundit. Ai humbi zgjedhjet. Po tani duhet të kuptohemi. Humbi zgjedhjet me një negativitet që kishte brenda. Ishte me Saliu. Unë nuk e kisha vënë re në një emision që thash që Rama mban Saliun, sepse ka dogo gol të fitoj, gazetarja që e njinte më mirë se unë situatën më tha po, në të gjithë fushatën elektorale, Rama ka thënë nuk po votoni Bashën, pa po votoni Berishën. Rangu, ja va, ku e keni faktin. Ajo, më dha, gazetarja. Pra, çështja që ndron, që kjo është thënë për Akilin. Atere, tani që Berisha s'ka forcë, pa le që thonë ju po hymë po delë atje, nuk ka forcë juridike, sepse ata e kanë kryetarin absolut. Ky ishte një gabim i induktuar nga Saliu, pa e pësoj Saliu. Pra, problemi është që kryetari tyre e ka drejt ata. E ka bërë disa herë, këtë që bëri Basha. Tani problemi që ndron. Do bëj Basha se Saliu ka ikur, ka marrë rrugën për në ikje, nuk është në politikë. Për pak të ndjathas. Qofse krijon parti të ri, të ti një problem tjetër. Ktu flasim për këtë. Çdo bëj Basha, këtu duhet të ketë verë. Shikojmë se si do operoj me ato fjalën e tij, si do paraqitet në parlament dhe sa do jetë mbrojtja e Washingtonit. Për kraje e Washingtonit. A o ka dhe një pyetje... Po, nëse keni diçka. Po. Avokat, keni qenë kritik edhe për rolin e presidentit Medaj, që i duket më në qetësi, po themi, në thonjza, ka aprovuar paka shumë zgjedhjen e krye parlamentares dhe ka mandatuar kryeministrin Rama. Si e sheh rolin e tij dhe çfarë pret këtë në vazhdimsi? Po që si mos atë dëgjoni ju, a i tha nuk do të certifikoj zgjedhjet. Ikte në burg. Arrest në flagrancë. Si mund t'i bëj kryetari shtetit ta?
Ajo është shkelja e rëndë e kushtetutës. Qiko, shkelja e rëndë e kushtetutës e arreston në flagrancë. Edhe mos dekretimi i kryeministrit e arreston në flagrancë. Shkelja e rëndë e kushtetutës. Vetëm për këtë rast arrestohet presidenti. Kur shkelja e rëndë kushtetutën dhe kryon akses kombëtar. Ato nuk i bëndë dot. Tani kush është ky? Nuk ka vlerë. Fakti që ka folur kështu, kuptohet që ka vlerë juridike. Por, keni parë ju në një president botëror që nuk njeh ligjin, që s'vjen nga jurisprudenca, që s'ka qenë avokat, ku flisni? Ta janë kotë. Juve i zgjidhni. Pra problemi që ndronë, që Shqipëria ka krizë institucionale, nuk e bëri dot Rama se nuk ka kapacitet, nuk ka kapacitet juridik, nuk drejton dot një reformë, që rëndë si ka se merë votat e më majtës. Nuk ka rëndë si fare. Që rëndë si ka se mori partinë e majtë. Qëfar ka bërë, cilën reformë? Shqipëria ka nevoj për tre reforma, një në treg, një institucionale dhe një e do naturisht në funksion të tregut. Ku i ka? Ju mendoni që Shqipëria është në krizë se s'ka burime, ka burime më shumë nga të gjithë shtetet e tjerë, po s'ka pasur drejtim në 30 vjetë. Ka eliminuar, ka shkatruar 500 fabrika doli në parlamentin sërb. Kemi paguar 22 milion dollarë për të shkatruar në Shqipëri 500 fabrika. E kuptoni ku jeni? A pra, po politika shqiptare ka bërë këtu brënda. Zgjidhini. Jeni gazetari, pse si investigoni? Pse i mbani? Nuk kanë luajtur për Shqipërinë. Shikojmë ç'do bëhet këtë etutje. Mirë, zoti avokat, ne të falenderojmë për kohën tënde, shpresojmë që për bisedat tjera do t'ju kemi prezent në studio për t'i diskutuar e to. Faleminderit. Faleminderit për jush.